Rekonstruksioni i pallatit të sportit ka filluar të marrë një panoram tjetër. Në ambientet e brendshme dhe të jashtme të kësaj godine, Ariol Pepi, piktor nga Korça, prej 3 ditësh ndodhet në Gjirokastër dhe po derdh ngjyrat e ekipit të luftëtarit në këto fasada. Në Gjirokastër realisht më sodhi ky objekt. Me një kërkesë speciale që nuk mund ta refuzoja, dhe me dëshirën e madhe për të bërë një punë shumë të mirë. Ideja është të përdor ngjyrat e ekipit, që është blu dhe zez, dhe duke përdor elementin e rathëve olimpik, të krijoj një ndërthurje midis tyre. Por çfarë është piktura, dhe veçanërisht piktura murale për mësimdhënësin e arteve të një prej shkollave të mesme të Korçës? Piktori na jep një përgjigje mjaft interesante. Sa e doni këtë punë që bëni? Unë këtu jam, jam piktor. Sigurisht. Është shpreh gjëja atë që do të bësh e s'ke për punuar asnjë ditë. Duhet vlerësuar shumë fakti që piktura morale po gjen hapësira. Nëse shkojmë Tiranën, aty është në bazë maksimumi, po përpiqem që edhe në qytetet e tjera të ketë vendin e saj. A ka menduar ndonjëherë ky i ri si shumë bashkëmoshatar të tij të emigrojë? Nuk mund të them që nuk e kam menduar, por prap do të cedë një shpreje, është një slogan i presidenti Kennedy që thotë, mos pyet çfarë bën vendi jot për ty, por çfarë bën ti për vendin tënë. Disa prej veprave të artit mural, Ariol Pepi i ka zhvilluar në shkollën e mesme, Raqit Qiriniqi. Në disa prej fasadave të palateve të Korçës, në pediatrinë e re të QSU-s, në Tiranë e të tjerë. Kam qenë mësues për 7 vjet dhe them, atje kemi filluar çdo gjë, me nxënësit, ne kemi filluar piktura në shkollën, në pas qytetit, dhe kështu gjithë punët kanë erdhur njëra pas tjetrës. Piktura murale është një risi që po praktikohet vitet e fundit në Shqipëri. Kjo mënyrë artistike e komunikimit publik, kohët e fundit ka filluar të dekoroj edhe disa fasada të qytetit të Gjirokastrës. Në fasadën e kopshtit të fëmijëve, cicërimat pak kohë më parë u zbukurua një pikturë murale, gruaja me kra, që simbolizon luftën e dhunës me bazë gjinore. Ndërkohë që në kuadër të 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, muret e shtetitore së Virojt u dekoruan me patriot e disa detar, si Çerçi Stopulli, Ismail Qemali, Adem Jashari e të tjerë. Së fundmi, ky art po praktikohet edhe në zbukurimin e fasadës së pallatit të sportit në Gjirokastër.